Policia Shkodrës ka nisur aksionet kundra vajzëve në rrugët e qytetit me qëllim shmangin e aksidente dhe sistemimin e qarkullimit rrugor. Kështu mësohet se në kuadrë të planit të masave të hartuar nga drejturia vendore e policisë Shkodrë për kontrollin e mjeteve që qarkullojnë me xhama të rrësuar dhe të pahomologuar si dhe përdorimin e rripit të sigurimit, nga ana shërbimeve të komisariatit policisë janë ushtruar kontrolle, janë marrë këto masa administrative, janë vendosur 140 masa administrative gjob, janë dërguar për shqyrtim në komision 38 drejtues mjeti, nga këto 23 drejtues mjetesh për përdorim të xhamave të rrësuar, 12 drejtues mjetesh për mos përdorim të rripit të sigurimit, 3 drejtues mjetesh për shkelje të ndryshme. Sipas informacioneve nga policia Shkodrës, aksionet do vijojnë edhe gjatë ditëve në vazhdim, pasi fluksi i automjeteve në Shkodër dhe në zona të tjera sa vjen rritet. Problematike për qarkullimin rrugor mbeten akset rrugore Shkodër-Velipoj, Shkodër-Lezhë dhe Shkodër-Hani-Hoti, akse këto që gjatë sezonit veror do monitorohen me patrullat përforcuara.